Banorët e lagjes Zallunjat në Klos ankohen për mungesën e investimeve në infrastrukturën rrugore. Sipas këtyre banorëve, që kur e kanë ndërtuar vetë rrugën e lagjes së tyre, askush nga pushteti vendor nuk është kujtuar për ta që t'ju ashtrojë. Banorët e kësaj lagje e shprehen se shumë mjete kanë të pamundur të qarkullojnë në këtë rrugë, për shkak se ajo nuk është shtruar as me zhavor. Edhe në raste fatkeqësish, të gjithë ata që vinë në këtë lagje duhet që t'i lënë mjetet të paktën 1 kilometër e gjysmë larg. Banorët janë në pritje të një investimi të tillë nga bashkia e Klosit, të paktën prej 10 vitesh. Me mua zgjero pa të paktën, e kupto. Di raste patën këtu fatkeqësi, kanë lënë makinat mbel njerëzit, e kupto. Tu pagu nga 15.000 lekë me taksi me ardhë këtu në lagje njerëzit për mort. Dëvim. Kjo, qisa bon, e kupto, ka 9 vjet, 10 vjet. 10 vjet jo bon, e kemi hapë 10 trashen me kraj, kemi dhonë leket. 5 milion lek vetë si lagje. Tu për zotin pa gjede, tu me vdeka për të murë minjashtu me qumin sus karvati. Se në kime së shkej. Makinat bine në rejnë bërtë. Se së kanë të ato makinë. Në gjede pa gjede. Për zotin ma kishë në kasës imi, në në trysha, la vajnë dërë, e në një mëjnë. Unë kam finë, një vitë mëjtë, për gjithë, vinë në rajnë bërë, së të sa ma qinë këto. Kjo gjede kotë. Tani problem lagje orë, kemi gjadën. Gjadja është premtu ka vite. Në faktikisht rrugën e kemi hapë vetë privatisht, aksin, vetë, trasen e kemi hapë vetë, në 2009. Mas dy vjetë shkartë bashkia, kërë pusa zhavorë, sa mila sytë, si thonë, edhe rrugën është pa vlefshme, e pa kalushme. Me thmi, me pleqë, natën, ditën, gjithë kohë në imi pa rrugë. Fëmija me shku në shkollë, fëmija s'ka këtë i thonë, përrej, një mbrest, i me rrujt, kalamajt. Edhe në problem, këto kimi. Kjo ka arë, kjo është hapë si trashaj, për herë parë, kjo lagje, të pagunë lekë, ajë, që kanë shme invalitë më shpej, apo tjetëri, është shumë turpë, lekë ti ka pagu lagja si trashe. Erdhë puna më ushtru, kemi dalë, kemi punu me gjithë mas makinët që kanë morë tendrin firma. Unë se cila firma është nuk më shërbe që tjetë bashkë edhe vlajim nuk më hem punë, nuk më hem punë rruga. Kemi punu mas makinët ditë për ditë të shtru rrugën. E shtrun një shtu si e shefti. E i shef ato maloret se si janë, unë me gjithme nuk ka ka shmangët, sa i që ke s'ke ku shmangës, s'ke ku shmangës. Por amo, nuk janë marru betoni e hekuri, as i shtetit, as i bashkijis, as kujt. Që mos të hedhin aqo beton. Nuk tash që ta bënë gjitha atë paka, po qakull mali ka pas të dushtu, hapën në vend për qakull mali ka pas vëzë. Drejtues të bashkisë së Klosit thanë se problemi i këtyre banorëve është i drejtë dhe se më njëherë sapo të mbarojnë punimet në rrugën e fshatit Guri Bardh, mjetet do të ndërhyjnë në rrugën e lagjes Zallunjat.